Thot Sara, lumturia, lumturia, lumturia. Prit Allah. Prit, do se luk i muhabet. E dini se çdat është 20 marsi. Nuk e dini, ma mermenja, pa tjetër. 20 marsi është dita ndërkombëtare e lumturisë. Po. Dhe bota në këtë ditë bën një indeks për të matur lumturinë e secilit shtet. Domethënë, sa të lumtur janë shtetet, shtetet vetë, jo, po njerëzit që jetojnë ata shtetet, domethënë, po. Dhe indeksi mori për bazë edhe Shqipërinë. Dhe rezultati ishte befasues. E dini pse? Sepse ne si populli më i palumtur në botë nuk ishim në vend funit. Jo, për herë të parë nuk ishim vend funit, ishim vend para funit. Do thoni ju si bëhen këto matje? Bëhen këto matje, ja t'ua them unë. Në krahun tim të djathtë keni fjalën po, në krahun tim të majtë ju gjithë do keni fjalën jo. Po, dhe unë do ju bëj disa pyetje. Ata që do përgjigjen me po, do përgjigjet vetëm reshti këtu. Kurse ata që e mendojnë jo, do përgjigjeni ju. Okej? Okay? Pyetja parë. A jeni të kënaqur? Jo. Ja, ta pret tjetra jo me të parën. Pa, ta pret me të parën jo pa bërë akoma pyetjen. A jeni të kënaqur me lirinë për të zgjedhur atë që doni të bëni në jetë? I po, 7 jo, 27 jo. Okej, okay, mirë, dakord, në rregull. A keni dhuruar para për bamirësi muajt e fundit? A të tyni të rejtë gjithë. Tjetër, a keni miqë ku të mbështeteni kur jeni në telashe? Miran qaf, miran hall, një miku e keni, okej. Okay. Pastaj, tjetra, a është korrupsioni i përhapur në qeveri? Edhe t'jos pofën. Dani, pa undalur të këpytje tjera, sa i përket shëndetsis, sa i përket ardhurave për frym, sa i përket shqetësimeve dhe stresit, sepse mreti, Zeusi, thot që e keni psikologjike. Ura i tjetëri është me pjatën bosh, më darkë në shpi, del mreti në televizor, ti nuk e ku me ngushtë, e ngushtë vetën porcelanit pjatës, edhe i thu, or vla, unë s'ka me hongër. E ke psikologjike. Po, aty e ke, po nuk e shef. Aty është, për nuk e shef. Edhe gjithë këto përgjigjet tuaja kaq pak shpres dhënëse janë psikologjike. Dhe dini pse? Se më lejoni që t'ju them se ka shpres. Për shqiptarët ka shpres. Ka shpres. Dhe t'ju them që ne të paktën kemi një arsye shumë të madhe për të qenë të lumtur. Se jemi vendi i parë në botë më i palumtur. Vendi më i palumtur në botë. Më në vendin e parë. Po, prapë ty, prapë ty. U i gjenë këto tema, bes. Po pse, qa ka tema, qa ka? Ha? Tema. Pa si finlandeze, po mirë, më përqejo. Sa i ke rogën ti? Po që duhet ty se e kam rogën nuk të shimë? Ma prë... thuaj vetë, mos të ty si startën zjetë e rogën e parë që ke marë. Po mirë vla të shimë ty s'do t'jap logarion. Po futu po c'dush. E ke më shumë se 120 euro. Jo, e kam më stinë këmë. Jo. Jo. E që ashtë pra, jam i lumtur, s'jam i lumtur. Qo se meri 120 euro, je pos. Ore, nuk është gjithë shka leku mu, po është ali korupcionit më. Korup... është psikologjike. Po sistemi. Po papunësia. Psikologjike, dhe apë. Po shëndetsia. Jam psikologjike, gjitha. Oh, gjitha psikologjike. Pse kështu qëka?